Këtë në pojikin përvarë me libra, me balsore, më bashkë balsore, qështë kam balsore? Mirë me bërë. Mirë me bërë, mirë, qa bërë? Qa bërë gjallë, kërë në bazarë, blita pas ligjona, atash, unë alë atash të ju. Unë alë, më shumë ka makë me blita libra. Me balsore, të gjithë dashë, kemi lajmëru gjatë këtëre ditëve që kemi pasë në studio, edhe kemi me folë ma shumë për libra, ku është letërsia, paka shumë në përgjithësite, na, në Kosovë, ku jemi na me letërsi, sa lexojmë na. Në përgjithësi, librat tonë që votonë dhe librat ndërkombëtar. Shumë bashkë a majrë fëqë me... Ne se kemi posa alo sene që kemi ju shtu me balsorin, po ato nështë edhe ditve në vazhdim në kjo ditë. Shumë nështë edhe në erë tjetër. Balsorë, që ata mërmenja ty letërsia jonë, ku e në nësi shqiptar me letërsi kështu? A jemi letërarë hitë? Shumë gjithë interesante. Para Nobel, letërsia është njona pi... nivele më të nëllë të atë kulturës, një shëshnije. Tash, kur ta këshësh ku jena na, edhe në që më abetin kryesor, apo interesin kryesor e kjena fellet e kjerit, ose brusfalterat e një femën shminkat e këtë zanë, atër që prejt për letërsijës Kosovë, që ka më konë, që ka më posë dhe jo. Oshtë interesant, dhe në kom njoftë shumë njerës letërsijës të 2-3 vitet e fundet, edhe një 98% e tyne jenë njerës që i ka harru koha, i ka harru bota, bota ka qarkullu, ata kanë met me poezi Naim Froshit, Sami Froshit, qashtu, met mrapa, kanë stagnu me një qërë. Kanë, zdi, kanë met jashtë botës, janë një tjetër botë. E, folja është që në anën tjetër, është shumë interesant përë, që Kosova është njënë i për vendeve, ma dramatike më botë, bile qëto 2-3 decenet e fundit. Krasohet me Afganistanin, me Iranin, për cene që ka ndodhë. Për cene që ka ndodhë, që ata jena. Shatarang, jena ishë më ljarë si. E zakonisht njeri kur përjeton kriza, kur përjeton drama, trauma, eksisane, ka nevoj mi shprej ato. Qashtë. Mi shprej, qoftë. Edhe ty i lezu, edhe ty i shkru, edhe ty i bo film, edhe ty i bo muzike, edhe zishka. Bena, ka të në sisane? Ja. A dolin të sane? Ska, shumë rrë. Atër është një pytje ku po shkon të në kjo dronë. Qaj edhe. Droma që nuk shprejhe. Shumë pytje e që kome zgjatë halokja me vitet tana që ke e njëta pytje. Ku jemi? Ku jemi? Ka po shkojnë? Droma është konflikt në nga vetit. Ka nevoj mu shkaku. Që se nuk shkakuot dhe vijat. Që ato unë e thamë që njën... Shumica tërmu se e neve jena devjumbe, ale vish një dit me dojnë, heq ma lartë se në shkup me shku, e shre që është një bot tjetër. Qashtë. Edhe tash përdojnë të ajo që është letërsia. Letërsia zakonisht është disa njerës që hinë pak ma thellë, arrinë me kriju një farë sistemi, strukture, fjallori, qështë do që e quim, për me shprej qatë... Mendim apo kritik gjendje, apo gjendje qashtë gjendje. Edhe ajo i flenë në letërsi, në filozofi, një jetës universale, i thue, edhe ajo i flenë shumë njerëzve. Dhe mandeja, letërsia e kryon ndërlidhje me disë njerëzve, artin përgjithsi, e kryon ndërlidhje me disë njerëzve, edhe e projektojnë dramën, e konsumojnë dramën e tyne, edhe qenë mënyrë qysh me shkarku qatë dramë. Edhe... Kjo një një për probleme kryesore tonë. Na qatë folim, qatë bujna debat, qatë bujna bised, ose kena me folë për felën të kjerit, ose politikë. Hashim Thaqi, Albin Kurti, ky, aj, knej, ka... Ose ka rase që folin, adin që munon me folë për liter, për libra, për letërsim, për qësik, kësha ma kitë ma abetit i ka në kafe dhe që atë nalën. Po të garantoj që kur shkojnë në shpe, asë një nuk e kapë një liber në dorë. Ose që ka do tjetër, ose na i shkrim me bo, na i esej me bo, na i esej për qefi me bo, me bapë një tem, me shtjelu, me... Adi qyrë sa do bo mare, me shkru, mare i vjenjerit me shkru, unë e zakonisht shkruj poezi, kam liber shkrujtu me poezi, ka njerë kër i kalzaj njerëzve, po shkruj poezi, adi në këqyrin. I smutë këka, po qatë, qatë muje paska, sube të finoja, këtë paska nej, edhe kom nej problem, kom nej problem, të iso nuk interesona për kjerë, sigurisht, aji poezia orti e krektu sene, lindin si, qështë të Freudi, dhe lindin si nevoj me shprej traumën. Normal, bashkë, bashkë.
Edhe asnjëri shumë pak njerëz din që është qaq mirë, edhe njerëz që kanë probleme me insomni, me palgjumsi, me krejt. Mas mirë dhe keni, ka bërë një vrinë fletore, një vëqë shkërujnë, një kemë probleme të jua. Oshë terapeutike, ba? Sa jo, qaq është terapeutike, edhe veqë më shëlle, besëm ku me kome qenë si një folder një shtim, edhe hikë për i vetës, por nuk e mendojnë atë njërën e... Tëna, a nke po letërsi arti. Fillon, për aty kur fillon më folë me vetën. Qashtu. Tëra marrin të mundje, degenerim, devijem të razezat, a, për folë vetë me vetën. Po folë me vetën, qashtu. Që aty janë njësë njeri, që aty e reflekton vetën. Balësër paga shumë në kemi shumë pa keq kuptime kështu prej edhe para gjykime, shumë prej kukën. E pse kemi kështu para gjykime? Se letërsia e mirë fellë. Ajo ajden që të fletë, që të lidhë me to, ajo është e sinqertë. E sinqertë e para, e dyta është personale. Qoftë edhe në qëse autori shkruan për vetën e tretë, edhe në për dikon krejt kundër vetit, aji është prej vetën. Mërana që ati karakterit. Qoftë edhe mërana një vrosi. Po. Ajo dënë guzim betën, guzim intelektual, shpirt një e tjera. E të na, deri sot, letërsia ka qenë ose kanë shkru me nëzoni një femën, ose më bukretoj shtetit, ose më marrë një honoror, kur nuk ka posë sinceritet edhe guzim me folë. Nuk kemi në letërsi në Shqip, nuk kemi që merët me jetën e përdeqme, me jetën e përdeqme, tëllësin e jetës përdeqme. Me cilën, me një personazh me cilën identifikohesh. Gjithmonë ose janë do farë Mitë Sokolja, ose janë do farë Skënderbej, ose janë trator, njërës më të kësi gjusë, s'lidhën me kur që e heqë. Që aty bashkë po të dërlidhën, se studime, se anë që më bjenë me shkrujtë shumë e sija, edhe në përskenorë, edhe adin në letërsi, kështu, që shkrujtë veç për qefë. Po asë njoni që vëzham, ja u merë me anë që në shumë të meqëm, po kur vjen puna me shkru, është mërësisht, edhe profesorat ja bëmë, po pëse s'mirë është ti me, apo kupton me një jetë përdiqme, qa bënë ti, edhe në qka, qysh, jetën të anë përgjithsi që të në letën, edhe me një me tuja, dhe me thë nuk është qa që e komplikume me shkëru, apo kupton, me tentu me shkëru. Shumica shkrimtarve, matë mdaj, qida konav, kanë thonë, sari kanë pytë, po adin, në i këshkjellë për shkrimtarë dhe ri, thojnë, unë e jo më hallo vetë të mësu. Qashtë. I shkrumi jo proces. Normal. Fillon, dikon, edhe së përfundon kodë. Kodë së përfundon, që të më mësan. Gjithë më një njësë prej fillimit, gjithë do aherë që shkru. E kësu që apëta mërmenja për shkrimtarë tonë të Kosovës, kësha, po kam botime të reja, po botojnë një qëka të reja, po ju? Po ka bërë botime, dhe mund është përdojrë për fitilat fara, gështenja, librat e tyne. Kisha përmenë për shumë është një poetë, Ervina Halili. Po, Ervina, kemi këto vjenë shpesh, po. Baja Gjemirë është Ervina. Bile ata që jënë të interesu më budizëm, filozofinë e budizmit. Ajo e kombinan filozofinë e budizmit me bashkosin tonë. Qashtë. Në poezi të saj. Po e në poezi, e poezia... Në dërëthurë e mirë, so. Po, bashkë. E poezia e saj pak ma shumë në letërsi i dhe në kultivem. Adi në të kërë ma i kultivu më gjithusi. Po më në gjithë kosh, adi në me gjithë një kuptim të poezi të saj. E kësha përmen Zazem. Edhe Udhurima Ujkët Aga Poloni ka, dhe më thonë, nuk është kulmi i arritjes, po ka një piknisja, dhe në ka një sene që gjenë flitet për gjana ma aktuale të rinis prej muzikës e pikturave derit e kokaina, dhe në... Po, qështë, po funi të shkruje edhe për kokainë, së vërë lehë. Po normal, që është interesi, që është nevoje jodë. Po, ka artista, po menoj autor që kanë shkrujt edhe për kokainë edhe për ekstazi, që kanë bojt libra ka 700 faqe. Po, ajo është një ngjarje komplet, një diçka në ashtë që të nevojitet edhe për jetë. Është pjesë e jetës tonë. Pjesë e jetës që se cili për njëve ja e ka përdorë, ja e ka në plan me përdorë. Shumë me folë realitetin. Bash, bash.
Tjera është një libër tjetër interesant, është bised, agron goshi me, me njërin prej poetë dhe matë mirë që i ka posë Kosovë në herë Musa Ramadane. Uh-huh. është një libër, bisedat edhe shumë interesant bërë që këj libër, se fletë për vitet 60-70, që shukonë, edhe që kanë bo njërë ditë atë, që kanë bu... Po duke me shirë interesant. Habitësh fa kulturë, që kanë konsumuar. Qëtër kulturë. Qëfarë ju në konë, inë me kohën, qëtë gjohë. Kam qenë shumë ma inë se tash balësore dhe është shumë, shumë me të ardhë, keq është me, keqardhi me të ardhë. Po... Ku asoj? Në është ta kemi tash në advancë, jemi me sene tjera, po? Isha, mu ma shumë jëmë me atë ku në 60-70 dhe për shembul. Po, për në tonë që kanë përjetë po, për shembul. Po, shusha ta e kanë kajdu. Jënë diso sene, Bernvic, për shembul dhe para ka posë miqenje. Ka posë miqenje si materiale, po. Si strehimit, si shpirtnore e tjera. Kër i ki ato, ma let i ki me... unë i ta më gjithon me eksploru, të eksploru. E tash është pajagi një jetë anksioze. Ankët është, që është me nxasë, zdjena ki ujë, zdjena ki rrymë, zdi kush u bo hero, kush u bo, kush u shbalë, hajnë, ajde ndrënë realiteti 100% mërëna një note. Pak problemu. Po ishë nuk bëmë e ki pas një liber të shkrum balësar kone fundit? Po, e kam një përmledhje me të regjime. Një përmledhje me të regjime, që ashtu, po, e di ka qenë e lezishme se kom pas në dorë, shumë aki dhurë. Aty, po, aty kom ndo është, jo, ajo ka qenë përmledhje me poezi. Ta shpunt kom dojnë me përmledhje me të regjime. Ja, okej. Okay. Përmledhje me poezi ka qenë Nirvanë qyteti, ju në shqit një 10 kopje. 10 kopje, wow, bëra, sukses. Sukses i marva. Mos bëj. E dhe një përmledhje me tregime, aty kumë shkru, përmledhje me tregime, ju marrë ma shumë me senet përdeqme dhe të prekshme, për shambull parti i pari, Red Bulli. Po. Aden, kur pat kry parti, dhe ishi në kanë drugi rotë. Po, është në kanë si drugi pi. U kënë 93, në 4, në qëtë dikon. A dhe orë ju kënë i bani, bire ju kënë shankjes. Ajde, nga kanë drugi rote, nga kanë bukshtu, nga kanë bukshtu. Fuck it, ajde. Kaj nuk, qaj u kon mentaliteti, qaj... Qaj u kon mentaliteti. E hajde mu së shkëruj për që ato, ajo duhet mu shkëruj. Absolutisht. Ajo duhet mu qitë letër. Bena, është, ajde, qysh bre, Kosova për me shkru, për arë, për Sisane, është një profesor, pa formë. Shumë. Për zdo hapë që e bën, ki, momente me shkru, me shkru. Parënoj që ato, ati fetja me kacin do. Ati që andel, me një roman i 400 faqe që andel. Me përqel. Filme bërë. Roman, filme dhe një album aty. Që të shka bërë, në veç fatën se e pash me njëre paramenova, e vizualizova, këtë që kështë në boqysh. E shumë se. Ok, Balzora, përshkënana me një kongë, kështë spilodhim shumë, edhe po këthejmë back shto, ma shumë përmbojmë një krasi me librat në tërkomptar, cilat jënë enë atje, cilat jënë matë mirat përmenim të amin, zdo me thonë që nëjë materia, tash 2015, brand new, po cilat ti i vlerëson si matë mirat, edhe ja bëjmë një krasi me këtu në tonave këtu. Kështë që përina studia, mësë në tërën frekuensat dhe gjusë dashur, e dini bëni që atë bëni halat, tezet, motrat, grat, frekuensat, asë si, under the gun, electric guest. Ishtë në 3.5 Urban FM, back studio, back me Mubirne dhe me Balsar Hoxhën, me Mr. himself, të unë në studio, me njërin e letërsis, njërin që dën letërsin, po fatkecisht, nuk ja dojnë. Jo, Bena nuk është që nuk ma dojnë, po është... Nuk ja dojnë përgjithsi. Dyqysh, nuk dojnë letërsin, po nuk është që nuk ma dojnë, veç në Kosovë. Për shembull, në Amerikë, New York, lexova një artikull, njona prej kompanive matë mdoja të botimit librave, është ty majtë me pare, me kredit, tri librarit matë mdoja të New Yorkut. Qëllat e në thëmë? Nuk i majtë me nëmër. Tri librarit matë mdoja të New Yorkut është ty majtë me pare, se nuk kanë shqitje, nuk kanë fitim, dhe nuk mujnë me pagu argjimet e veta. Gjithë kënë në botë është ty ndodhë me farë, përmëndore një fjallë letrare, zëmbrapsje, zbytje që pjotojnë ata në qimpni. Aden, është ju këthy me hip-hopin e me filmat e adrenalinës e qëto, është ju këthy njërzimin mos, është ju këthy instiktit të mbjetesës që është instiktit seksual. Qaj është knaqësia automatik, aden, e këshyr një seks bomb, moshkull femën e këshyr në kompjuter, ki ereksion, aden, edhe, that's it, aden, qëto pe lupë mosa e njërzve.
Edhe në orën tjetër, letërsia, arti, piktura, muzika, po, ka kalu në një vend, dimenzion tjetër, pa e këtë dimenzion, lyp, pa e këtë kultivim, edukim, qashtë, i një zakon shumë, me kap, qa po të më thonë. Qashtë. Ishtë ta marrë një shambull, nuk po du asë mesit poshtë kërkon, asë në isen, po përmarë shambull Urban FM-i, qëfar muzike në shumë Urban FM-i. Besoj që shumë i ca dërmuse dëgjuzve të saj muzike, nuk e kuptojnë, e ndëgjojnë, e njën, po nuk e kuptojnë. Në më dhënë, njën që artin mund është me konsumu një naive, pa me ndu, a një vishë me një, ose edhe me kuptu. Muzika, përshamë dhe unë i kom favorite, i kom ata Baby Mamath, kush para se me shkru, i ndëgjoj ata. Pse, se kanë, adin gjithmonë të lidhë me letërsin, e kanë një lojt tjetër të muzikës, të regimin, storjen, që në filozofin jetë si narrativ, më dhonë, e ka një linjë, adin shkonë në një vijë, ata e ndërprejnë, ata nuk e bojnë harmonike, po e bojnë gati si jazzi, adin se cili instrument e ka atë funksionin e vetë mërana vetit, edhe i ndërlidhin. Edhe përveç aty në edhe video spotet për shambull, i kanë qash bukur i marrojnë, i bojnë si film, atë më ras film bre, jënë shumë artistik bre, jënë shumë kanë verat artit në qatë dë Shqipërikin. Ata kanë... Jënë të kompletum paka shumë. Ata kanë dojnë në një dimenzion tjetër që përthuti, edhe kanë pas shumë influencë në qëtë muzikën që ngrojnë në downbeat elektronik. Qka do që është? Që sojmi taj, për shambull, tak shacik është një prej DJ-jave producentave që unë e du, është Trent Moller. Trent Moller, po. Trent Moller, albumet e fundit ti, a i ka dalë në tjetër nivel, a vë kuptëm, a i nuk është elektronik, a si, po, he's downbeat. Po, mija, po ti video spotet i ti, po, është të që kime lujt, kime smuj qa që është a i qëfar vjera ka futën të ua. Kisha propozu me në një për emisionet me folë, bash me zjedhe një video t'i... Bile e këmpo dhe live, kështu është amazing, po, është super sick, live me band, është ma një për matë mirëve që këmpo në, me të këshu pa tekst. Që që mujna me buqë, atë e këna next, në cilë. E të rëgëm për diqka për i librave në dërkomtarë, që këshë cikë, kështu, në kisa për i tyre mi ju preferu me lidhëm. E para, ata që për lidhëzoj, vazhdimisht për ngullin, kërë përdojnë për ngullin, për mënoj për jesin të Bukovski. Bukovski është shumë një shkrimtor që, adin, këtë që ka bën, refuzon, se duhet të duhet ato, se duhet ato. Okej, adin, për diqka dush me doshtve, e du rakin. Qaz. Po, adin, doesn't make sense. One që kom hullum tu, është për shavull e kësha propozu Shkretira, ose The Desert, të Leklezios. Aja është francez. Aja shkrun, e ka shkru Shkretira në vitet 80-ta, për, dëmëtone, për një shpërthem që atit narrativit, që ka qenë që përëndimi është maj mire e krejtë ato, a i del në Cahar, edhe ka jetu në Cahar 5 vjetë, mande e ka shkru romanin, edhe përshkru në pi rezev dilit, pi dritës, derit e zolli, qka është, qka do më thonë. Na e këshyri më adin u dita mirë, djela, adin sami, po kër e lezojnë qëtë romanë, qas njën ekstaz, ekstazi, të e ledzu, qas përjeton, është e papesushme. Bile kur e ka marrë shmimin Nobel, e kanë qëmu për shkrimet e ti që kryojnë ekstaz të ledzusi. Qashtu. Mande e kisha përmen Murakamin, që është gjithmonë. Murakamin është top. është fascinant për qka do që shkruun. Shumë e vërtetë. E kisha përmen të regimet e ti, nuk janë përkëtime, i ka dy të mira shumë, After the Quake, është pas tërmetit. Po. E ka bo, kërë bo tërmetit në vitet 80-a, 90-a, së më kujtohet, i ka një 7 tërgjime, ej, perfekt, një në pëtyme më përqenë shumë, është, këtë gjore tërgjimit është një 3 veta, një qeft edhe një vjetër, 45 vjetë, një edhe në plajë edhe të esencialme dhe e një një gjore. Kur gjusë ka të regjimi, adhe nëjë njore anajsan, po besoj
që çdo kush që kam e lezu që ato kam një qatë zjarë, një qatë plozhëve, kam ju duke vetja që aty. U po se që në qasë mënyrë e spjegore, e rëfen në qatë mënyrë që të shtelë muni që aty që e. Mash. Shumë e vërtet është. Që ta duke përmenë për mësë me ngarku, ajder, po në koma s'kohë kërë ta kohëm këtu, jo, kemi ta kohëna prapë edhe kemi shtu, edhe senet tjera dë gjithë. Edhe një e kësha përmenë, kja që e ndëraj, është i përkëtim edhe në Shqip, nuk më kujtoj titullin Shqip që është i përkëtim, aj që, dhe më thonë, e gjenë, po është, gjakon është njërëzit ka një për Tom Sawyerin, Huckleberry Finnin, e qëta, ta Harry Potterin e këta, po personazhi i këti romanit, është bëgjë i shkurt, një 70 faqe kre, është një një pi personazhe ma inteligente, ma interesante, në kretë historinë e letërsisë. Edhe besaj që kush e lezon, ka me gjithë një copë të ministë vetë, mërëna që ti personazhe. Mërëna, po. Edhe një gjatë jetër, soj për këtë letërsisë, adi na letrarë, si dhe mos pa në kohë, s'pëllizojnë njerëzit, s'pëllizojnë. Po ka ndollë shumë sene, bena për shambë dhe unë e mojnë men, lojmin para disa vjetë, që një dy vjeqarë në Afganistan e kalonë cigare. Po? What the fuck? E kalonë cigare? Edhe tash e raportoj ke Timesi, adi në lajnë. Timesi? Po. Wow, edhe Timesi qëtë, si gafë e bërë. Me marrë një shambull tjetër, bena, një detë në punojnë lojme të votës, adi në një media. Po? Edhe njëtën ditë, urdzu Madonna pi skenës, po, edhe kanë vdek 180 Afgan në Afganistan prej otiqeve dvorës. Besom që as nuk ka njerë në Kosovë përveçmeje që këmbojnë në lajmë, që i mon men që ata 180 që kanë vdek. A jo mi sigur 100% që zdo Kosovare den që Madonna urdzu. Madonna urdzu edhe edhe cili fustan ka qeni, Aleksandr McQueen edhe pse, këtë problemi u ditë aty. Edhe është shtjellu qatë gjatë që e pa mbësushme. Mire kejtë e bashkë qatë dhëtë ka ndodhë. E që kjo përënën krejtë artin, letërsin, njërën e jetës, dhe më thëmë njëra jetës po kalën një njërë tjetër, adin është të transformu. Qashtu. Edhe letërsia besoj, ose ka më marrë një pjesë e saj, ka më marrë një pozicion si të muzikës klasike, që ka engojnë visë njerëzit specifik ose që miren me to, e në onën tjetër mundet me him funksion digitalizimit, teknologizimit tjetës. Ja, po, tjetës. Ajo kur në enë tash, duhet me këshyre. Ajo vish ka hi, edhe vish, si mas ekspert, apo po thojnë, 110 vjetë që po vinë, kanë më konë zhvillime të pa paramendushme, të pa imaginushme teknologjisë. Okej. Balsarat, lodha shumë me ty. Jo, së më ke lodhë, gjithë monokranci me folë me ty, e për Urban FM-in, po pëtut në më si këmë lodhë, unë është dë gjusë të tu. Jo, më qëfar, jo, si këna lodhë, se në kërë puna e letërsisë, unë së lodhë, në këmë qefë dhe unë. Po na njëm prapë, dë gjithë ti, Balsar, vjen prapë studio, faminderi që i dhe sëtë, përshkërë në shash me carë e kriama, duhet me milshu edhe më këtë back në studio. Me ty njëm prapë edhe kërëm në bo senet të reja, dhe gjithash me balsorin, kërëm në dëgjujovish për libra, po edhe për bend, edhe për muzik ma alternative, ma indi që nuk e ndëgjoni bashkë në se cilin në radio stacion, në fakt muzik me vlerë paka shumë që e ka vlerat edhe muzikore, edhe videos, edhe gjithë shka. Muzik vlerore, në po. E zbuljum të i fjonë. Vlerore. Zbuljojmë në Urban FM. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Shihemi herën tjetër. Shihemi.